Social mene, ja? Veç social. Sa i mene social? 104. Sa fëmijë ki? 4. 4 fëmijë. Kem nevojë për tana ka pak, jo krejt boll, po tana ka pak. Mu më jep më kanë thonë me bë mundësi me shlu shtëpinë, me bë një zgjidhje, tha se mu nga fëmija jam timi veç në për spitalin jesë. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Skënderajt, saktësisht në fshatin Kozhicë, kemi ardhur me e vizitu një familje shtatantashe. Po shkojmë t'ja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos mos me i harru e me i dalë në ndihmë. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si je? A je mirë? Qa po ban? Jo, si. Qysh po kalon? Që, mirë. Kina dalë me jau çel derën pak me vizitu. Qysh e ki emnin? Ramiz Ademi. Ramiz? Ademi. Ademi. Sa vjeç je, Ramiz? 47. 47. A je tu punu diçka? Jo, s'po kam mundësi kërkun me punu. Pse? Fëmijën e vogël vetëm larg, puna e fëmijëve nuk po muj. Puna e fëmijëve, sa fëmijë ki? 4. 4 fëmijë. Çfarë moshe kanë? Ma i madhi është 7 vjeç. Ma i madhi është 7 vjeç. Po. Okej. Sa janë në shkollë? Sa fëmijë? Dy në shkollë, kam dy në shtëpi. Mhm. Qysh janë me shëndet? Mirë, këtu Te dikun, një është pak me sindrom. A një fëmijë e ki me sindrom Down, a? Po. Aha. A është mirë, a ja përdor ilaçe, a? Po. Po. Duhet me ilaçe edhe shumë. A, social mene, a? Veç social. Sa e merrni social? 140 euro. 140. E për çika merrni diçka? Marrëm ka 100 euro që. E, a po keni me hangër me pi, a? Ka pak. Ka pak. Ka pak. Pja dalim ka pak. A pju ndihmon dikush, a pju vjen m'ju vizitu dikush, a jo? Jo. Jo. Mati së kukush. Mm. E për çka keni nevojë ma shumë ju? Kem nevojë për tana ka pak, jo krejt boll, po tana ka pak. Ata 47 vjet i ki, a? Po. Sigurt? Sigurt. Mm -hmm. Dru a keni bo për dimër, a jo? Po i kum bo, mi ka dhonë një kojshi do që ti do të thota. Do dru. Mm. Bile që mi ka pru hala si ka, si kom shpaz për traktori. Po, komuna i ka dalë n'ndihmë diçka? Jo. Jo. Pe, po, po, pe, ke shore, jo. Mm. Shtu paku me ushqim a diçka, pi bene kush nere, jo? Vetëm kur është për Ramazan ka pas. Ramazan, vitat, a? Edhe për Bajram. Për Bajram e për Ramazan. Kush e ka bo këtë shpi? Shpina e kanë nimu komuna në e kanë rreq, kur mm -hmm. kemi Jasharin e kanë rreq. Okej. Ku ka lagështi, ka myk, ka zvet. Po. A ke punu ma herët? Kom punu një kohë para një 5-6 vjetë, a 10, se ma nuk kom mujtë me punu, pej si jam dalë vetëm, qëtu ma, s'kom pas shans. Po. Zoti të ndihmoftë. Vogël shumë, fëmija nuk kisha mundësi kërka me dalë. Mm. A mund që ta më na qelë? Se janë 300 euro i keni prej mërgimtarëve. Edhe me hangër me pi kemi blej. Faleminderit. E inshallah s'kena me harru tash e mas. Faleminderit shumë. A e din numrin e telefonit për mesh? Temina? Po. Po. A e thu? Po. Thuje. 045 Okej. 953 439. Okej. Hin mrena pa kallzoja gjendjen e shtëpisë, unë po ja afroj ushqimin deri këtu. Që në salon në punë, se ashtu puna që nuk ftohtë nuk kemi ne kemi. E, shtëpia komplet bëhet mik. Se në sallon se atje, mu më jep më kanë thonë me bë mundësi me shlu shtëpinë, me bë një zgjidhje, tha se mu nga fëmija jam timi veç në për spitalin jesë. Që që kënë vogël në për spital i ka ma shumë fëmija. Se kjo se do me sa me sindrom Down, edhe ma keq më shkon, se a me probleme është një kjo. Tjera do më? Princesh. Princesh. A je princesh? Faleminderit shumë.